Kosova është llogarit në kuadër të prapë disa hulumtimeve të organizatës EVF në stres të ujit. Stres të ujit i bjen mungesë e ujit. Do me thana duke me pas shumë parasysh pjesën çështjen e ujit, sepse neve na ndodh shpesh edhe gjatë verës, po mendoj thatësirave të mëdha na ndodh që nuk ka qytete me ujë, ose lëshohet me kohë të caktuar sikur koha që kemi pas reduktimet e rrymës, ashtu e kemi edhe reduktimin e ujit, kemi thatësina shumë dhaja, kemi probleme që nuk kemi mundësi të ujitim tokat bujqësore, po kemi qytetet e tjera që gjatë krejt ditës e lëshon ujin edhe e lën të lëshut për me ujit oborin ose kopshtin. A është kë një alarm, a do kemi probleme gjatë këtij viti me ujë? Për fat keq po, jove gjatë këtij viti, unë shumë po frigoj me studimet e fundit që i kemi bën organizatë, sidomos ku jemi fokusuar te çështja e lumejve, kemi bën shumë studime të mëdha sa i përket çështjes së lumejve, kemi projektin e identifikimit të gjitha barierave dhe pengesave në pellgun e lumit Drini i Bardh, që na ka dalë një numër alarmant edhe 3 fish më shumë se sa e kemi mendu, edhe sipas krejt hulumtimeve të tjera që i kemi pas në lumej, studimet fizibilitetit, hidrologjike, studime ekologjike, të gjitha ato, unë shumë po frigoj që në të ardhmen kemi me uvar prej një bidoni, e jo prej ujit të pijes ose të qezhmës që e kemi burim tjetës. Edhe nëse ne varemi në të ardhmen edhe për përgatitje të ushqimeve prej një bidoni, i cili mos të harrojmë është prap kancerogjen, është plastika, mikroplastikat, mikrogrimcat, ato të gjitha lidhen me anën tjetër shëndetësore të njerëzit, atëherë ne kemi dëmtu aq shumë pronën tonë, tokën tonë, ujin tonë, sa që kemi me pas të problemet mëdha në të ardhmen. Po shpresoj që jo, ose po shpresoj që e zvoglojmë këtë pjesën e aty në lajmeve bombastike që po na dalin neve si rekomandime, to e pas parasysh që të gjithë së bashku duhem me u kthy me mbrojt mjedisin. Do me thonë, na hala kemi raste që mbeturinat përfundojnë, përveç mbeturinave inerte, po mendoj grumbullimeve ose mbeturinave inerte që i kemi në Republikën e Kosovës, kemi shumë mbeturina në për lumej. Njëherë mas vërshimeve, ju i keni pa me siguri disa fotografi, 80% lumejve kanë qenë mbushura me qeset e në përdegte. Do me thënë, ajo është një alarm i joni që duhet patjetër se cili qytetar, jo në këtë rast një institucion, një organizat, një individ, një komun, se cili person, se cili individ, se cili qytetar i Republikës së Kosovës me pas parasysh që ajo ka me qenë e keqe për të ardhmen e shëndetit tonë. Po, a duhen masa ndëshkuese dhe sa kanë fillu me u ndërmarrë këto masat e qytetarët ose... Fakt, unë kisha pas shef masat ndëshkuese me qenë ende më të mëdhaja. Bile, kur e kena pas këtë vendimin e fundit që ke për dikon duket ke 200 euro gjoba nëse shef prej automjetit që e hudh një kanaqe, në bisede si për me shumë, po mendoj, familjar ose shoqni, thash më po mdo këtë 200 pak, ata thanë, hej, krenare, kujdes, 200 i bjen gjysma e rrogës, jo, letjet 500. Se unë mendoj që edhe me një farforme përveç që ti sensibilizimi qytetarëve me krejt që to shqetësimet ose me